Gjeri ga këta është baba ju të bishë. Po cili eshte, po? A që them dhe unë, se mos unë e dike ka pasur baba. Base do të gjejmë një ditë, o birë. Ikën edhe ata, o e verë, si të tjerët. Kështu ka rikur të tërë nga këvët, si të mirët edhe të liqët, si të dershmi të salije dhe të poshtri. A, mëre tosi, si ata që vodhë para edhe ata që betë pa shtëpi. Ishi të varfër të këputur ata, Gramos, po ishi personalitete, ishi politikat të mëdhenjë ata. Tërë arizit të vi i deroni dhe i respektoni nga paramis, po kishi qenë punëra me shumë rëndësi të tre ata. Kumandati, për shëmëll, kishte qenë kapten në repartin në. Tre ere kishte dekoruar ministri prove të mbrojtjes. Po e mori Richard e shoqe atë. Po doktori, doktori kishte qenë fermier 25 vjet në puliambulancën e lagjes në blokun e Udhëstave. Po për asyje biografie i tërduar atë është punë një puliambulanca dhe nga fushëndrume. Ndërsa profesori kishte qenë mësus në një shkollë të vjeçare në rrëz të Malit. Për punë të mirë, e gritë në përgjegjësi e di, e shpunë një shkollë dhe bajtë të bali. U ka berë zvetë, o biladen, me fa ka fatur fuqit të keqen. Ishi njeri pa njeri, fëmijë të kishin ikur në Gërqira e, Italira, gradu ku kishin. Leqës që them dhe unë, ti për vete ke pasur 14 gradë. Kumandati për shëmbull e kishte darë për imoralitet o skëndesh. Kurse doktorit ishte bytur me skapo pjetër. Profesorit ishte martuar me afendikor në Greqi, Vasili. Ama ishin patriot të mullëdhej pandemi. Tërë ditën për alët e qeveris bisedonit. I tash këti pikturisti të vidit e të flini kutu se nuk u kishi shtëpi. Mirë më të aji dhe ata erdhë. Ja kutu flini. Kutu, ishi të dërshëm, nuk mereshi me korupcion. Pastronin magazinë këtu, bëdin e dojnë poza për atë pikturistin, a e u jepte dojnë lekë. Ja atje që dronin bja të rotën, ja. Të tre që dronin, ja kushtu të kishë. Si monumenti i qemalit në Vlorë. Stomaku nga gastriti, nuk pje thatë kjo është kretë. I thash Gjevrijës, ku në silën e ki në silën dhe pak mese, po me këfletë, thuj. Mira, mirë, për të ngërën, po unë kam edhe... Mbaj! E mban do të bëja? Mbaj, mbaj, po mirë është tasë brazë. Brazë. O më vjenë zorë t'i themë. I themë unë. Po jo, jo, se duroj. Po që ke urdi, prandaj kemi shoku për qaset të tjela të vështira. O shoku shkëllqim. Udro. Udro. Qa maskaraj, bëri si kur s'ti gjoj, s'ke që bën, maj. Do shkojmë dhe redhe për opës te.
Faleminderit, të gjithëve mbaruan punë. Të gjithë mbaruan punë, mjeshtër. Nesër takojmë përsëri. E më, që ka për të qëshë? Nuk e mbajmë tot. Ishim plëth forcat, po prap më shpëton. Për i dalë partisë më shpëton. Ama, me ty jemi, deri në vdekje. I gjithë popullin në rrugën tënde ecën. Tani i gjithë. Gjithë jo se ca devijuan. To me thonë devijuan ca si shumë. Pa ne nuk nga prishet gjitha. Shikon këta ty, ja këta nga tratuan. Këta dhe shok të tyre. Këta borgjezo revizionistët që shkatruan rrugën tënde dhe kalan tënde të pamposhtur. Këta që din për të ndërtojnë vetëm kioska. Sla, ti hipin këtu e të shikojnë Stambolin. Ska më kalan në brigjet e Adriatikot. Ka vetëm kioska. Buzlanës. Emre, zoti Sali, e nise mirë rrugën, po shpate që në lenë mes të saj. Na the, me ne fitojnë të gjitha o burën e. Po, fituan vetëm ca. Na the, për një fillim të ri. Dakord jemi ne, ta fillojmë nga e para, po. Ku është fillimi? Ku? Duke pritur fillimin, jemi duke marrë fundo, zoti Sali. Dakord jemi ne, dakord. Jemi që të ecim me ty deri në vdekje në rrugën e demokracisë. Nga njerë, më duket sikur, po shëtisim kotë për qef në atë qerrata rrugë. Legjitanisë po meret vesh se kush po ecën në rrugën e demokracisë, ne? Apo këta? Tosi, e shtoj kush e shtoj rrugën t'i esë për para vla. Vetëm kujtes. Kujtes e ka gropa shumë. E ti e di që ne për gropa jemi specialist. Se ne me një rëndorë të përqafojmë, kurse me tjetërën t'apim gropën. Edhe hapësyt, se mos rëcoesh. Se ti qameti, qameti, në një co gisht në të këpusësh, kurse qafat i thuje me që të vim nga pas. E, mos di që o zonjën pak edhe zotin shumë, e së për para, vla, për para, me kucim, me vetmojim, me qilësi, me zgjuarësi, me mënqëri, ha, pi, fli, edhe për nga një qeveri. Kumbatat, o doktor, profesor Borrell, po ku jeni ju, ku jeni?
Mă iert, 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 Dalor, dalor, cu vădă-te, cu școni? De acord, rim tu, Mineca, rim tu în cefin ton. Po ce percep, ce fi băiat atie, profesor? Mineca, ce fi băiat atie? Ce fi băiat ctu? Ctu ori ctu? Ctu ori ctu? Pă pse ori ctu, comunistă, da te gem târietăne? Ia pă, da te gem iube, fascistă! Oi, pă prea fi luată grinde de iubă! O pă ia vă schidi, stroni gazeta se tali vi. Profesor, ce fi ieșești? Își mă și gădă-și tu? Pă ne venea îngheță fșesă, îndi ce kemi pushtetin, nie fracture. Fshim ne 50 vjet me radh, le të fshim këtata. Edhe le fshim 5 vjet, shin ju. Po pse më dhe ju, se sa të gjikin i qenë? Jo, ma i gjendrije, jo, hu, e kemi fjallën tjetër dhe. Për kokë të fëmime, u nuk u marrë me shpare juve. Për të grenë doni e për të fshim nuk doni. Doni të adi. Po, ma që zdoam. E po me pristi sa të fshim, dhe ma fshim. Jo. Ik merë për të ngrënë se fshim vetëneve. Nuk na janë tharë duart akoma. Se neve ku na u thanë, lere fshesën se fshiu ndëm. Dhe për jo e fshim vetë. Do të lutëm. Një minut. Fshesën e kemi akoma ne në dorë. Lëshoj fshesën. Lëshoj fshesën. Një minut. Doktor, lëshoj fshesën tem se prita një partit. Lëshoj e ti. Lëshoj fshesën. Lëshoj fshesën. Lëshoj fshesën. Një minut. Doktor, po të. Po dalje më në prisni. Ku ta merrni fshesën juve atë dhe fshini këtë doni. Profesor, fshesën e kemi ne akoma. Një minut. Po të mirë. Po të mirë. Po të mirë. Po të mirë. Po të Si do që të vej puna prap mua vë betet fshesa? Si su pash njërë të fristi si gjerës, more? Po tër jetër gërë njeri, vërë tjetëri. Gërë vërë këtu, gërë vërë. Gërë vërë. Gërë vërë. Në më që më shikoni? Unë jam gërë, ju e një vërë. Adi, shtroni nga zeta, shtroni nga. Si është gjevrije në i gjithë mirë, se më vdikje për të ngrënë. Të gjosim kërcasin zorët. Oaj, dhe luftë, luftë. Të gjitha me luftë i keni ju komunistët. Pa, Igora, me gjithë komunistani. U kam tërnatën pa gjumë, nuk kam futur gjithë në gojë. Kose mua më laba gjumë ky. Cilin? Ky, nano hitë. Po lere nana aty e ta më nike nana unë që unë ngorda për ngënë, po vdes. Ko e qonë mushka, gjëmë? Po e qonë mushka? Kërë flesi që që jemë zë e gjusë majtanus. E, ma lere. Sikor atë të tëni një gjerin një dushku da të bëj. Ba lere dushku në ti se me dushku në fitove zgjedhje zë trote. Ba lepa do t'u një dhe në Evropë. Nuk të pranon në Evropë me dushje dhe me plepa, profesor. Po që do një Evropë në të shkre? Po pëse o putala ishte Enveri që nuk i të sytë të Evropës, ha? Po t'ishte gjalla i, e ti si t'oshte, re, këtu! Ha? Do të ishte në Shqipëri. Kus? S'oshte komandant Enveri i Evropës. Ha? Do të ishte në Shqipëri. Urdra, bujrum, zdo, ësik të! Që s'kam një një t'ing, pa të flas një rështu vënqe. Si do të ishte Evropës, atrofi, ha? Pa uj, pa drita, pa qeveri. Ua, ku e ke qeveri, ti pse nuk e formon? Sa qeveri ke bërë teri tani? Ah, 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 ah,
E zëri popullit. Po këtu ore kisha dhe shi, mos e ke shkelur me këmë, po mëndër. Po jorë që kam shkelur. Jemi në notë i bëmë, po këtu e. Ore, digjon. Këtu ore. Ore. Por e mos e keni përdoru qeveri në banjo juve dhe keni haruar. A jo, brave, sa të lorë. A, mirë, jo për thashmë të shikë, ku di unë të shikë, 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 Ja, gjeje. Unë më të këtuve. Amë. Ja, se gjeje unë dhe një. Pa, amë, gjeje unë, ha. Ha? Urdo, ja qeveria. Ha, lexoje, komandante. Varianti fundit i qeverisë Majko, kryeministë Ndrej Lekisi. Ndrej Lekisi? Më falë, ministrë pranë kryeministrit, Ndrej Lekisi. Lexoje të kush është kurë infermieri. Kryeinfermieri, kryeinfermieri, kryeinfermieri. Kryeministri. Paneli Majko. Pra paneli, na shumë. Unë nuk e ndërkot. Kjo qeveri është dështuar që pa lindur parës. Këdo, dhe ma këdo, sa liberishtë ndo. Po, me basë të gjërë. Vetëm aji burë mund të drejtoj të vëndë, por e vesh porë. Do në vesh rahat me të sali unë të ndi, orë ti do të drejtosh, apo të shtërmërosh këtë shtetë. Do të drejtosh, do të drejtosh. Do të drejtosh, do të blizok, të zëshë. Qa blizoj, por qa blizoj. Ja këtë blizok, blizok që ato drejtosh. More vesh apo. Jo, se me vekta. Por jo, se me vekta gazet, unë nuk fshias, as me spender. E unë e fshim, e fshim me ato zëndë. More vesh apo. A ti që shanë në kërkor, kryeministër. Po ty të kem unë të kryeministër. E va dacă mare! Mare profesor! Da va doctor! Mare doctor, da va da va să umbrat. O comandant! Comandant mare! Da mare, spune e pute mare. O eu e din personalitate mare tu ce? E vravi mare profesor, ce mare doar crezi? Po e vravi mare. Po e pute mare tu tot. Ta mbyzi, ta mbyzi. Po spatum. Po çfarë do të bëj si enko? E formoja po se formoj qeverinë në shmuna ime, nuk do pjesë tan. Po da mora kumadat. Mora do. Po kumadat mora. Se nuk rrim më me këta huligan. Me këta që shkelin mbi djersën. Edhe mi shakun e popull. Me këta që shkelin mbi nderin dhe dignitetin. Me këta borgjeso revizionist të poshtër. Me këta kapitalist të dyrë. Me këta mafios të korruptuar. A sikur të kisha një mitin që pa përplasja të tëra ato! Po, cili të janë burgjesë, mëre, kumadat? Po jemë i të dy, nuk i një! A koma nuk unë gope ti, mëre, diktatorën! Kishë hinda njove dhe burgose, një popull të tash! Kë ka burgosur kë, mëre? Po t'i arove që më burgose mua, ha, t'kujdojt? Qësua, mëre, profesor? Shokët e ti në shkruan, gjevrije, ata e futën brënda burë. 4 vjetë, gjevrije, 4 vjetë! Po pëse ti që kishen më përpara? President! President? Po ti që kështë ti, mërë? Kryetari pësës. Bos, mërë. Po që bere ti që të futi në burkë kë? Pa jo këtë, mërë, jo këtë. O fatros nanë. Kë, mërë? Ty, mërë, kë. Jo, kë. Po berisha. Po si ma vesh fare juve? E, po kënë nuk merë vesh. Zdo që fut hundët në punë të qeverisë, qeverje. Kjo se kisha jonë që duen të merën të gjithë me politikë. Rinë e qesat, ja të bëj. Po që të bëj unë e shkretari, nuk ku marë vesh nga politika. Mërë, ku madat? Doktor, mërë, me vërtet do i këni ju? Nuk ba. Po ku do shkoni? Në greshi, mërë, aty e kam i t'ingja. Prapë, në greshi? Po gjuna për këtë vetë, mërë, ju i një njërës me tru? Po mirë, thonë, po i këtë truri Shqipërisë. I kë njerë je, i kë tjetëri je. Po pa tru do t'alini këtë vetë, mërë? Po kush do t'a bejmë, e kështë sa gjithë do t'a bejmë? Folë, mërë, profesor, një fjallë ti. Po po foli këtyre ti. Unë nuk lëviz nga Shqipëria. O pse do lëvizësh dikur nxjerr milionat çdo ditë? Ku ka vijnë në Greqi, vijnë në Itali. Ja hipën avionit sa herë të do qefi dhe vetë ku të do qefi. Do të qef 50 vjet juve. Na lini ne tani. Bëre unë do po ju marr vesh fare ju. Ju po vluani nga fishini mua. Ti mori, ti ke qenë kryetari pse as para tosit më? Po ti mori ti, president para salës kishe ti. Ja, Të nga tome, Po mirë më ju kur këni bredur botën me avionë, këni shë kryetarë, presidentë, po shë këni shë rini këtu, këni 3 muaj palar kokën? Po talë më që vrjetarë, dhe mërë të gjodhë që të vi, nuk është fjala për ne, po e kemi fjala për udhëheqësit, për politikanët, për qeveritarët, mërë për Sali Berishën, për Patos Narën, po e mërë është e po si mërë, në hajtë të shë. Do me thënë, nuk këni qenë juve më? Po me jo, po jo. Po pse për atë jeni ju, mërë? Po,
Frică aduc eu bieiuva? Pe morți aduc eu, ha? Greu e zilivă tăti tari bucă! Tu gopni barcul pe bucă în gordă tortă grădă! Hai de greu! O bură, scoate-i cum a dat! Hai de tine! Să iubi ura pe piște de psesis! A ta pe cediuve, dar prin te pat pe crușta tău! Hai de cum a dat, uluat-o! Nu bușet barcul pe politică! Hai de bucă tu! Vidio ce vrie să ctai din. Mua, po mă vore rachie păr para un nucri dor pe îngritul dolui păr at buratie. Po grie vore cum a dat e dolit, se mă se greș. A po cadu-i problemă, re doctor? Un nu gă îngre. Po pse, re doctor? Po ce-a gera si capasul keșe veri? A po eu, profesor? E mi e keșe, vini ca genai. Po te îngrie păr tă mira, păr tă cia biri cocos. Po tă îngre în dolui pe tășară, d'acord e un. Grușe un nu gă îngre în asim. Po pse, doctor, po pse. Ta mare mama sa vas, ta mare budă, bu. Ce budă? Po budă, budă, mă dăm. Në fillim është më ngrem unë një dollit që të prejmë unë për palimiskën. Pastaj një për benkën, një për ramizin, pastaj a për Simonin, edhe pastaj, kur të vinë të emberoz, e mi bërë ta pare. Pidjo, profesor, që të ngelemi mi që bashkë. Dollit do t'i ngrem po me ato fjallë që i kemi ngritur 50 vjetë me rarë. Tu ka drejt. Ka drejt nuk e në ashtë mësuar goja. Ma pa i kemi ngritur nga halli, nga frika, thuaj. Ja thuaj ti e ke ngritur dolli nga frika? Une? Era ti. Unë nga frika? Tani edhe në gëzim i madh nuk ka qenë, po. O, komandant, në rast se unë do të ngrej një dolli për Enver Hoxhën, do ta ngresh ti për Sali Berishën? Jo. Kur në kurrë? Me ato që ta mbrëm ai në konferencë shtypi, në Rogner, në asnjë mënyrë. Ai! Çfarë? Ç'ke me ti? Mos u grit di kot se s'kini për të ngritur dolli as për Enver e as për Sali. Se më. Po u ka marruar ti si rakinë, mama. Çfarë bën me Xhevrie po shkon? Ikë merë. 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 Nuk bëj mirë që grindemi në sy të Evropës. Urdo, ç'a thua ti? Të kësaj, të Xhevries. Sa të vi ajo, të ngrem një dolli për Enverin, një për Salën, një për Nanën, e ta mbyllim të punë. Çfarë? Për Nanën? Po Nanën ç'na e futet këtu? Po unë qabej këtu, barë haun? Po kemi pushtetin e ju të angrini për nanon, po të angrini për gjithë qeverin, që ose do një të keni mirë. Për të qeverin, ma? Po për të qeverin? Në asë një mënyrë. Në asë një mënyrë nuk jam bërë akoma ata për të pirë dollin, profesor. Njërë, një luan ka pasur bota që mund t'ja pije dollin me qef. Po si kur ka një në dy, ma dikom. Po njërë, një. Po tjetëri ka qënë sapër në këmë. Të të bëj një pytje unë t'jo, komandant? Do t'a kishe pirë akinti si kur t'mos ishte i luani? Nuk do t'a kishe vë në goja. Asun, që është e vërdeta, a i na imësoj rakim. Çdo 16 tetori gjithë populli bëhet tap fare duke ngritur shëndete për ta. Po mirë, po kjo çu bë tani po e zjerra kinë. Ore dijo. Sa të vi xhevria. Mbaroj punë me dollit në paraki. Si paraki? Si paraki më. Po ne hallin e kemi te fjalës, se kemi te rakia, si thoni. O po mirë e ke ti, o profesor, se na shkoi jeta duke ngritur dolli për udhëheqësit tan duke shkatruar shëndetin të thuaj. Edhe sa shëndeta kam ngritur unë pa. Sa? Ja sa po ti. Po sa ke pirë ti? Ja, sa pi një shqiptar. Një shqiptar, që të përja unë për shumë pi një topja ditët, do më dhe 100 gram. 100 gram? 100 gram, 100 gram do më dhe 100 gram... Një muaj, do më dhe logaritë. Një muaj dhe 3 litra. 3 litra i 100 gram, po që të këtë një muaj. 3 litra, po 3 litra, po... A i dhe, në viti bje 36 litra. 36 litra. Që pi një topja. A i pi unë. Po unë që pi 2. Që të pi ti? Bje, sa bje? 72? 36, 72, dhe më dhe, qiko, edhe një mesatare 50 litra, ne? 50 litra? 50 litra. Pa mire le. Një shqiptar 50 litra, per 50 bje, e 3 milion. E 3 milion, që 3 milion, ja putë kota të prezojnë dhe shqiptar. Nuk kemi 3 milion që e pim rakin, gratë, pi rakin. O, po, gratë nuk pim. Po, pi rakin, gratë. Piro pim. Pim të gruaj me më morim qafë komisarin. Ashtu, ha? Po. Po, mirë, mirë, dakord, vetëm burë, po sa burë ka Shqipërien? Sa? Po, ku ka burë Shqipërie? Asë njëre? Farë? Një. Dë. Po kjo imi, apo? Bijeda, bijeda, ajde muzikë, raki, opa gazeta, politikë, lërëgj me të këtu të keshë motra. Ajde për i qërë si do vdesi me do në akribat, bani gota. Ajde si e sola rakidu. Bërretë pika, bërretë si harova rakidu, të bërre pak më parë. Ajde kubada, ajde piraki, ajde. Dovija e parë për Skënderbeu. Oj, u badat nga Skënderbeu daj filove?
Është i parja i gjavrije. Për nuk do të dalë rakia, mërë të keqe? Do të ngrem edhe para ki, me fund gëzuar për erojnë ton legendar. E pacim sa malet, gëzuar. Ali gëzuar. Doli e dytë për Sali Berisha. Po priti, o prit. Se? Pritor nga Skënderbeu të Sali Berisha. Mire ka, doktor. Mire ka, duhet edhe 510 bindet dhe të Sali, o. Vazhdo, komendant. E dyta, për Ali Pashtë e Pelena. Lungë goja. Gëzuar. Gëzuar. Hajde gëzuar. E treta. Për Sali Berisha. Po dale, derbar, dale, dani. Dale, o doktor, dhe që se po afrojemi, dhe edhe 120 vjetë në ngellëm. Po. E treta... Një minut, më falë, mbushe më i ti. Ta mbushe, bërë, profesor Bileke. Hajde, bërë. E treta për i linda si tamë të shquar që në zbardhën faqen. Jo, veqe, veqe, malë se janë shumë. Me fund, po them. Për të katërt. Për të katërt. Për të katërt. Hajde, gëzuar, të naroj e mirë. Hajde, gëzuar, ju bëf të mirë. E katërta. Po. Hajde, kumatët. Për Ismail Qemalin... Ta kemi për jetë në shesh të flamurit. Të lumë të goja. Gëzuar! Qëre gëzuar? Ja, gëzuar të naroj Ismail. Gëzuar, Ismail, gëzuar. Gëzuar. E pesta! Komandant, para se të vemi të det Gjon Lulli, të ham një qik meze që të vemi të ngren, mos të shkoj me barku në bosht e deta. I këpuzin me bres. A, dhe një bres. Ta je pak pjatë për të bërdat. Për zotin Sali Berisha. Për shokun në nëveroqa e pasim të amalet. Da gëzuar për zot shokun Fatos Nano, gëzuar. Gëzuar. Bon. Do të ngrem edhe njëherë për shokun të Liberica e Paqë të Malet. A, gëzuar. E da i tjetër për shokun e Neverore. Për këmë? Për zotin e Neverore. Për këmë? Për zotin e Neverore. A, gëzuar. Po a i që ka imi në imi më? Me dani. Në dani. Për që me dani? Me dani. Për presidentit mëre? Në këmë? Për presidentit tonë, mëre, për të the, kura li me dani? Kura li me dani? Mëre, mëre. A, kura li me dani? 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 Ой, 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 ой
doctor Cilipe. Și pe semnul și pe toi. Moss. Nu chiar cu tu. Fundes, mora, se sem mais, mora, mora, mora. Gente, gente. Gente, do lar. Tu cuida aí. Tu doutor, a tu comandante. Que tempo, que tempo. As me cacete de fora. Nem tu que vieram unir e tietem, põe a toi. Si do qoftë, pa gjë nuk mbjela. Po këto, me siguri lirët atë doktorit. Mas këtëraj, i fshe parat edhe këtë i thot që s'kam që së mleku. Po këto të gjithë i fshe i mparat. Ju faleminderit, mbaruam. Miru pafshim. Zhevrije jepi një fshes. Do fkime rrët, zoti qili. Si e kalove sot, Zhevrije? Shfar në ke siel? Zhevrushka, ti nuk letë me gjanë. Nuk ju vje pak turp nga vetja juve, Bože? Ke i surat edhe më flisni sot? Në të pushtër! Baskarej! Gjeril! Qëfar bëtë brebë, bore? Qëfar bëtë? Vë plejsh të rjedhur, të dyrë. Unë ju mora nga rruga ju së laktu. E ju të pësileni si kafsh mua? Së manë në e thuaj, me Gjevrije. Qëfar kemi bërë se po në luan manqë? Më bëni dhe si butolej, tani, e? Nuk bani betë, mori të rjidhur, mori të fatë daksur. Por kokë të kalamajve që nuk bajme në të asgjë. Unë dhujë më që kemi bërë më bërëm. Që kemi bërë më e mënë, që kemi bërë më. Pak se një kokër një që ka di nga plakati. Qëfar ju kujtona i plakat? Para kalime dhe një majit. Jashtë, jashtë një këtu, jashtë të dyrë, paskare, jahe. Kam ndodhur edhe para 20 vjetësh. U zura me gruan edhe ika nga shtëpia. Tërë natën, tjeta me fshesa gjinë. Po tani që u zu me fshesa gjinë duhet dhe me grabë, po ku t'i gjemë t'u e. Mua mu mbyte shkreta duke ikur në italitek djemët. Kurse unë mbyta me duart e mija. Me tradhtoj me komisarin. E 10 vjetë burgë. Komisari? Unë, unë.
Ti profesore ke gjallë? Gjallë e gjallë e kam po magzojnë tjerët. U martua me afendikojnë Greqi. U shedit qeqi ziu. U shedit qeqi. Ora, akoma nuk arita kuptoj. O qa pati gjevria me neve? O qar bëm mërëm neve që ngeri qepja gjumë? Pim, ngritëm dolli, fjetëm gjumë. Unë deri tek dollia për po atë qelën bajmët. Pastaj... Ke ngritur dolli për po atë qelën? Ore, bas dolli si ngritë ti për Sali Berishë. Unë kam ngritur dolli për Sali Berishën. Pe, ore. Ngritë, ngritë. Ngritë. Së mbajmë në gjemë. Ore, mas i ke kërkuar gjë gjevrijes ti edhe nuk keni marrë vesh me njëri tjetër. Qëfar ti kërkoja? Tani, të gjithë bura pa grajemi. Të dukem si vagabondu në ti, e? Këta marrë përvesim? Jo, kur dhe? Jo, edhe si i ndershëm nuk të e përshtypje. Në një vendim. A, po, nuk ka bura të ndershëm, sot, jo. Janë arraluar. E, që kërkoj e sot më njësti? Një njës? A që? Pse, gjetë ati? Jo. Që të kisha unë bërgjë aty? Jo, jo, asë gjë. Sigur ti po kërkoj e më njës ati? Jo. Së kam gjë. Që të kërkoj? Ore t'i bjem shkurt mua betit. Ne asgjë kërkonim që të tre, po puna është sa asgjë kishe ti, sa asgjë kishe ti dhe sa asgjë kisha unë. Ke fjallë? Kur ke fjallë? Te asgjëja, pra? Te asgjëja? Te asgjëja? Ore, nuk po marri me shkurt. Po s'marri me shkipare. Ore, ne mduket kemi marrë asgjë dhe njeri tjetër. Po te ke fundit, pa gjë nuk dole, ma pa jo. Pa qa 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 Ore, nuk e kuptoni që arthemë? Ja, ja. Me që të më nuk e kuptoni? Jo, ja, jo. Po ku të vlenë sonë dhe mora manë? Të khasë të pjakë të qëlen o qave, a vdjesinën baro dive të qëlen. Hajde, qaje, da që mjasë, duar. Grem shëndet për mysafirët.
që dhe ti parë për fëmijët e mysafirëve. Tu rojë dhe ti këtë me jetë e mos u papë të syri keqë. Ajde gëzuar! Që dhe ti dytë për mysafirët. Të keni jetë gjatë. Gëzuar! Shëndeti i tret për të gjithë ata që na duan dhe i duan. Gëzuar, me fund! Hajde çavalet bashave! Hajde! Hajde! Kapën ty. Po është një ure. Ashtu o. E ti morën paratë? Jo, zdimin që. Pse ty ti morën? Jo, jo. Po tani qarë do bëjmë? Në rastin më të parë do ikim. Ku? Në studio, ku? Kam fri. Nga kush më, nga këta? Nga ty, më, nga ty. Po në mimiqë, jemi shok, një dhe më prekosh. Po prandaj kam frit. Pikërisht pse e njoj mirë njëri tjetërin kam frit prej teje. Qevrije, base nuk është asë vëndin për të biseduar një gjë këtë të rëndësishme për jetën ti me botë. Kam vendosë që të martohen me ty. Nuk pika, more, doktor. Po për shmarë të duha pjullë? Po ju nuk jeni për asë gjë, ju me të purpini të altishmi. E duha pjallën të alinë, Qevrije, se ndryshe të të largohem dhe nuk të më shosh me pasë. Hajde gëzuar. He gëzuar. Hajde, do një të bitik ju, ja ku e kemi, do jemi tik t'i ku ma dati, ja ku e kemi, greu me baj një fjallim këtu, greu po të sem, fëndu fjallim, hajde. Të dashur shokë edhe shokë, motra dhe vëllezër, nëna edhe babalar, jeni ju, pa jemi ne, të kju i kemi rënjë. Partia jonë ju bën thirrje që të rëmbejmë Shkopinjt dhe të rëzojmë na pushteti të gjithë këta borgjesë të rinjë. Rëft klesa punëtore, rëft shëtërësia kooperativiste, lafti marxizm leninizmit. Të nderuar zonja dhe zotri, në qofë se do një liri, garanci, pasuri, rend, qëtësi, u atoni për partin demokratike! Liri demokratis! Liri demokratis! Liri demokratis! Liri demokratis! Liri demokratis! Liri demokratis! Soqe dhe zonja, zotrinjë dhe shokë, partia jonë, sepse ju, edhe ne edhe ju, të, rovë të partia socialiste! Motra dhe vëlezër, mos është ju ditni, ta kemi, do të shkojmë pas, që të bejmë? Se mos gjetëm të tjere si drua. Roshim ne!
U potrëbim 600 të tërë, ta pastrojmë të vend, se është bërë shumë pistë.